Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Lajmi i rëndë në Greqi, këngëtari i njohur grek pëson arrest kardiak teksa po bënte prova për në skenë. Këngëtari i njohur grek Dimitris Kokotas ka pasur arrest kardiak ndërsa ndodhej në spektaklin e njohur muzikor të televizionit Alfa. Siç raportojnë mediat greke, ai ishte duke bërë provat e fundit para se të dilte në skenë, kur nuk u ndje mirë dhe u shemp në tokë. Menjëherë më pas, ai është transportuar në spitalin e Athinës, ku mjekët kanë konstatuar se ka pasur arrest kardiak. Ai ndodhet në reanimacion, ndërsa gjendja e tij paraqitet stabël, por ende nuk është jashtë rrezikut për jetën. Kokotas, 55 vjeç, është një ndër këngëtarët e njohur dhe shumë të dashur për publikun grek. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.